Gjykata e apelit posaçëm ka ndryshuar pjesërisht masat e sigurisë për mjekët e akuzuar lidhur me skandalin në spitalin onkologjik. Të pa ndryshuar kanë lënë vetëm masën ndaj Edmond Gashit, duke e lënë atë në masën arrestit të shtëpisë. Për babain e mjekut Halil Gashin, administratori i klinikës private Megis, ku adresoheshin pacientët, apeli GKK-s hoqi masën e detyrimit të paraqitjes. Farmacisti Florian Marku e ndryshoi nga arrest në shtëpi në detyrim për të paraqitur. Gjithashtu, masa e sigurisë, detyrim paraqitje, u shfuqizua edhe për ish-nën drejtoreshën e QSUT-s, Brikena Qiriasi. Ndërkohë, çështja e skandalit onkologjiku do të shkojë për interpretim edhe në gjykatën e lartë. Gjyqtari i apelit, Florian Kalaja, vendosi parashtrimin e mungesës së kompetencës lëndore të GKK-s sa i përket procedimit penal me objekt administrimin e burimit të kobaltit me persona nën hetim ish në drejtoreshën e QSUT-s Brikena Qiriazi dhe ish specialisten Drilona Kishta. Hetimi për këtë çështje nisi nga Prokuroria e Tiranës, por më pas kaloi në SPAK. Sipas hetimeve, mjekët e spitalit onkologjik nuk u jepnin mjekime pacientëve që ishin të sëmurë, po ashtu ata krijonin radhë me qëllim që t'i orientonin drejt klinikës private. Sipas dosjes, mjekët flisnin me njëri tjetrin për shumë aparash që ja merrnin të sëmurëve.